Rrugën që qon afër pacientëve e kalon çdo ditë me plot dashuri. E të njëjtën mirësi e përcjell dhe të nënat e reja në klinikën e ginekologjisë. Kujdesin ndaj tyre Nazhije Mavriçi Hamiti, tash e 46 vjet, e tregon çdo ditë e më shumë. Urime qoftë me fat me jetë qartë, po më mirë që ke kalu mirë. Kanë mbetur edhe 5 muaj që krye infermierja, mëngjeset nuk do t'i kaloj më pra nënave dhe foshnjave të tyre. Për 4 dekada rrugtimi i saj si shte i lehtë. E pikërisht këtë pramte në ditën ndërkombëtare të infermierve, 64 vjeçarja rrëfendjesin që ofron profesioni. Ndjenja me qenë infermierja është shumë ndjenjë e mirë, me qenë e veshur me petkun e bardhë. Të jesh shumë afër pacientit, të krysh shërbimin dhe të jesh në shërbimin e pacientit. Gjatë këti rrugtimi për plot sfida, Mavriçi Hamiti tregon momentin që do ta mbaj për herë në mendje. Edhe gjatë luftës, ne kemi kry lindjet në përshpi. Është pacientja cila ka lind në lagjën e spitalit, do thotë ku e kom kryu në lindjen pavarë, veç vetë, pa ginekolog, fëmiu e ka pagzu Albana, sot është aja 23 vjeqare, do thotë jam shumë e lumëtur që kom qenë gjendje, mi ofru shërbim një nanës edhe një fëmi të shnosh, në ato kushte. Emocionet e përcjellin kur flet për shtatorin e këtij viti, prej kurmës do të jetë pjesë e stafit në klinikën e ginekologjisë. Kam kujtime shumë të mëdha, do të mungoj ky ambient, kolegët, pacientët. Kjo shtëpia jame e dytë. Në shërbim të pacientëve që 20 vite është edhe Qemal Krasniqi në Institutin e Psikiatrisë Forenzike. Vështirësi që ai has me pacientët që i mjekon nuk ja kanë lëkundur për asnjë moment dëshirën e vullnetin për të qenë pranë tyre. Për shkak se na punojmë në një institucion më specifik, dhe shpeshherë ka ndodhur që infermierët më marrin disa lëndime mëna gjatë orarit punës, por ato ka shku një kohë derisa janë zbërthyer ose mundem të them derisa janë analizuar për çështje. Megjithatë, ai ka një koment edhe për vlerësimin ndaj punës së tij dhe kolegëve që ushtrojnë këtë profesion. Jemi të kënaqur me punën të cilën e kemi, jemi të kry, në vazhdimësi. Është edhe koha e Covidit ku e ka ndëshmuar infermeria, domethënë një punë të cilën e kanë bërë shumë të mirë dhe e kanë bërë një punë, mund të them, të shkëlqyeshme, të palodhur. 12 maj shënon ditën ndërkombëtare të infermierisë dhe kjo datë Kosovën e gjen sërish me problemin e largimit të mantelbardhëve nga vendi. Vetëm për gjatë 2 viteve të fundit mbi 600 infermier u larguan nga Kosova.